Benjada Nishani e ka gati projektin e saj më të ri televiziv, ja ku do ta shikojmë modele dhe moderatoren e ardhshme. Benjada Nishani është një nga personazhet e Big Brother VIP Albania e cila fitoi zemrën e një publiku të gjerë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo pas daljes së saj është shumë aktive në rrjetet sociale dhe në emisionet televizive. Këto të fundit më shumë si prezantuese se sa si e ftuar. Së fundmi ajo ka ndarë me ndjekësit e saj në Instagram projektin e ri televiziv ku do të marrë pjesë. Ish finalistja e Big Brother VIP do të jetë pjesë e jurisë She's on Top, programi të bukurisë që pritet të nisë sezonin e ri në Top Channel. Ajo do të jetë krah moderatores Argjira Spanca duke gjykuar pjesëmarrësit në këtë spektakël. Me anë të disa storyve në rrjetet sociale, ajo shprehu emocion për këtë eksperiencë të re. Thank you.